Lëmshi i vogël. Kjo është historia e një njeriu të vogël që quhet Lëmshi i vogël, ose ndoshta nga që kështu e quanin fëmijët e lagjes. Lëmshi i vogël kishte një çallm të lartë, një palë pantallona të mëdha dhe një palto akoma më të madhe, në të cilën mund të futeshin tre lëmsha. Ai jetonte krejt i vetëm dhe nuk fliste ose shoqëroi me askënd. Fëmijëve ju dukej mjaft argëtues, prandaj dhe talleshin me të. Deri një ditë... Hey, shikoni çfarë kam! Po sigur ta vendosim këtë në palton e madhe të lëmshit të vogël? O, po, do t'i duhet gjithë dita për ta gjetur se ku fshihet merimanga në palto. Një fshatari cili po kalonte aty i dëgjoi fëmijët. Jo, jo, fëmijë, ky është veprim shumë i keq. Tani, babi, ne po flasim për lëmshin e vogël këtu. Ju duhet të flisni me respekt, jo kështu, sepse nuk dini asgjë për atë. Ju a njini atë? Atëherë na tregoni gjithçka. Dëgjoni pra, se pasi ta dëgjoni historinë e tij, ju kurr nuk do të talleni më me të. Emri i tij i vërtet është Hibix. Ai doli në përbot për të kërkuar fatin e tij. Një ditë, i uritur dhe i lodhur, ai u fut në një kështjellë të çuditshme. Se i duhej strehim për të kaluar natën. Në kopësht kishte të paktën një dyzinë me mace. Në çastin që pa njeriu në çuditshëm, të gjitha macet u vërsulën tek ai. Ato u përpoqën ta gërvishnin. Mundur që ka njerëz që nuk e dëgjojnë zilen e darkës. A mund të më thoni se kush jeni ju? Unë quhem Hibix, madam. Shpresoja të më strehoni vetëm për sonte. Hyni. Kështu që, Madli hyri së bashku me Malcet dhe me Lady Frau Ahavzin. Ajo u serviri një vakt të mrekullueshëm. Ik, ik andej. Mos guxo të shqetësosh vogëlushet e mia të gjora dhe të uritura. Oh, hani vogëlushet e mia. Ambëlsirat e mia i ka marr uria. Ia te keke, ha edhe ti. Nuk është mirë që ca krijesa të han, e ca të tjera të mos han. Pse nuk qëndron këtu Hibix? Kujdesu për macet e mia. Më duhet ndihma jote. Dhe kështu, Hibix qëndroi aty. Në fillim gjithçka dukej shumë mirë, por një ditë kur Lady Frau Ahavzi doli... Tani mundohu të sillesh mirë me to. Unë do të kthehem pas disa orësh. Miru pafshi më mbëlsirë kate mia. Prit! Mjaft! O, mjaft! Por, kur Frau Ahavzi u kthye... Më thuaj, pse ke bërë gjithë këtë rëmuj? Macet, macet, zonja, ato nuk... Si guxon! Të akuzosh macet e mia të gjora dhe të ëmbla. Unë do të kthej ty... Do të kthej në... Mos, të lutëm! Mos, të lutëm! Oh, macet e mia! Mackat e mia të ëmbla e bën këtë! Oh, mirë! Hibix, më vjen shumë keq. Nuk dua të qëndroj më këtu me këtë macet të vogla të të mërshme. Ju lutëm, më jepni pagesën ti me zonjë. Po, pa tjetër. Shko në dhomën time dhe merr shkopin pas dere dhe pantoflat poshtë ti. Po, çfarë të bëjon me një shkop edhe me ca pantofla? Po, kur të veshësh pantofla, do të fluturosh në çast kudo që të duash ti. Ndërsa shkopi do të hidhet në dorën tuaj tre herë, sa po të ndjej që ka ar ose argjënd në tokë. Përdori me kujdes këto dhurata, Hibix. Me kuptove, sepse aq sa janë të dobishme, mund të të fusin dhe në telashe. Dhe me këto dhurata të mrekullueshme, Hibix i vazhdoi rrugën e tij.
shkopi nuk u hodh as edhe një herë gjatë gjithë kësaj kohe. Meqense nuk ishte arritur të gjende farar, Ibix vendosi të përdorte pantoflat e tij për të gjetur një punë. Ai shkoi në pallat dhe i kërkoi mbretit që ta bënte lajmëtarin mbretëror. Ti? E po, lajmëtari mbretëror duhet jetë vrapues i shpejt. Të organizojmë një garë mes jush dhe vrapues vetëm i më të mirë. Unë do t'ju jap secilit nga një mesazh për rojen time në anën tjetër të qytetit. Nëse ju jeni i pari që do të ktheni me përgjigjen e tij, unë do t'ju caktoj juve si lajmëtarin tim mbretëror. Pranoi, lartmadhëri. Fal pantoflave magjike, Ibix u kthye për një çast. Të gjithë u befasuan. Mbreti e mëroi atë si lajmëtarin e tij mbretëror dhe me kalimin e kohës mbreti filloi të pëlqente edhe t'i besonte këtij njeriu të vogël e të çuditshëm, madje më shumë se obortarëve të tjerë. Por kjo gjë obortarëve të tjerë sigurisht nuk i pëlqeu. E po si ka mundësi që mbreti ka kaq shumë dashuri për një vrapues kaq të rëndomt? Jam i bindur se ka diçka shumë të çuditshme tek ai. Ja ku po ta them. Një ditë, ndërsa Ibix si po ishte vetëm përmes një pylli, shkopi i tij papritmas i u hodh në dorë 3 herë. I ngazëlluar, Ibix i gërmoi edhe gjeti aty një thesar plot me ar dhe me gur të çmuar. Ura! Gjeta një thesar! Po, po, po! Tani nuk kam pse të punoj asnjë ditë. Po kjo të thotë që unë duhet të lë shërbimin e mbretit. Jo, më pëlqen mbreti dhe përveç kësaj, ai më beson mua aq shumë. Nuk mund ta dezertoj. Jo, jo. Dhe kështu Ibix si mori një pjesë të thesarit, ndërsa pjesën tjetër e fsheu përsëri. Kur u kthye në pallat, ai filloi të ndante paratë e tij me çdo që kishte nevojë për ndihmë. Unë shpresoj që mbreti të pranoj të më jap një hua për ilaçet e nënës time. Mos u shqetëso, miku im. Ja merre këtë. Shpresoj që nëna juaj të bëhet mirë. Faleminderit, zotri. E po nga i tolën pa pritmas gjitha ato para këti? Duhet ta ketë vjedhur. Shkojmë edhe t'i themi mbretit. Është e pamundur që ai të ketë kaj shumë para. Mbreti Budala u besoi obortarëve. Ai u kërkoi atyre të mbanin në vëshkim Ibixin, kështu që herën tjetër kur Ibixi shkoi për të marrë më shumë ar nga thesari i tij, obortarët e ndoqën atë dhe në çastin që ai po kthehej me çantën plot me ar, ata e kapën atë. Kështu që Ibixin e çuan tek mbreti dhe gënjyen atë. Lartmadhëria juaj, ai po fshihte thesarin që ju kishte vjedhur juve. Po kjo është gënjeshtër, unë nuk po e fsheja e thesarin, thjesht po e nxirrja. Që është ai hajdut që e nxjerr thesarin? Mjaft gënjeve, Ibix! Mendoja se ju më besonit. Duke parë se mbreti nuk ishte më besim tek ai, Ibix i tregoi për shkopin dhe për pantoflet. Ibix! Shtuku nga mbretëria ime dhe mos u kthe kurrë. Më besoni, un kurr nuk do të bëja diçka të tillë. Lëri ato këtu edhe shtuku tani. Ibix i gjoru lëndua shumë, ai nuk donte të shihte më asnjë njeri me sy. Dhe kështu ndërtoi vet një kasolle të vogël mu në mes të pyllit. Një ditë ai gjeti një pemë të ngarkuar me fish të bukur dhe të pjekur. Ai mori një dhe filloi të hante. Sa po mbaroi së ngrëni, filloi të ndihej çuditshëm. Dhe ja, veshët e hunda i u rritën të gjata. Po vërtet të gjata, ha? Ibixi u tmerrua. Nuk dinte se çfarë të bënte. Ai brodhi në përpyll, i vendosu për të gjetur një kurë. Një ose dy ditë më vonë, ai gjeti një fik tjetër. I pafuqishëm nga uria, ai sjolli një frut dhe hëngri pa menduar se çfarë mund t'i ndodhte. Por për habin e tij, veshët dhe hunda ju sfokluan dhe ju bën siç e kishte më parë. Ajo pema bën që veshët dhe hunda të rritet, ndërsa kjo i kthen përsëri në normale. Urra! U shërova! Disa ditë më vonë, ndërsa po endej në pyll, Ibixi
pa dy burra që mbushin koshat me fish të këshin edhe po i ngarkonin ato mbi dy kuaj. Ai dëgjoi njëri prej tyre duke thënë: "Pretin e kësaj toke do ta kapim, pasi të ketë ngrënë këto fish, ai kur nuk do të dalë nga pallati dhe ti tregoj botës fytyrën e ti. Pretin do ta solmoj edhe do ta pushtoj." Të merë një mbretërin ton, asë në ëndra tuaja. Si ku zori të mendoni që të dëmtoni mbretin tim, do t'ju atregoj unë. I Biksi e dinte që diçka nuk ishte në regull, dhe kështu a i filloj të viziton të qytetin i maskuar për të dëgjuar lajme që vinin nga palati. A i nuk mund të shkonte në palat edhe t'i tregon të mbretit, pasi ishte kërkuar të largohej nga qyteti dhe do arrestohej. Kaluan disa ditë. Njëri nga burrat e qytetit tjetër pruri në treg një kosh me fish të këqij. Dhe pikërisht në ditën e tregut mbretëror, kur shefi mbretëror dilte për të zgjedhur gjëra për kuzhinën mbretërore, shefi i kuzhinës, i mrekulluar nga fishtë e bukur, e bleu menjëherë që të gjithë koshin. Atë mbrëmje, pas darkës, ai i shërbeu fishtë e bukur dhe të pjekur mirë. Familja mbretërori i hëngri me shumë kënaqësi, edhe oho, të gjithë veshët dhe hundët u rritën menjëherë. Fjala u përhap si flaka dhe mjekët më të mirë u thirën. Por askush nuk arrinte të gjente dot kurën. I Biksi, i cili ishte duke i ndjekur të gjitha këto, vendosi se kishte ardhur koha për të bërë lëvizjen e tij. Kështu që u maskua dhe shkoi në pallat me një trast plot me fiq të mirë, por ai nuk ja ofroi kurën menjëherë. O mbret, unë do t'ju shëroj të gjithë ju, mos u shqetësoni, thjesht provoni këtë. I Biksi u dha fiq të mirë të gjithë familjes mbretërore, edhe që të gjithë u shëruan. Faleminderit, faleminderit, shumë faleminderit. Më thuaj, çfarë shpërblimi mund t'ju jap? I gjithë thesarim është i hapur për ju, merrni pra çfarë ju duhet. Po çfarë thesari mund t'i ofroj dikujt, ai që vetë vjedh nga të tjerët? Ai zë, i Biks, mos je që ti. Po, dhe gjitha kjo u bën nga mbretëria fshinje, ata po planifikojnë të na sulmojnë. Ju më kuruat mua edhe familjen time, edhe pse unë ju trajtova juve kaq keq. Unë e njoh dhimbjen e mosmirnjohjes së një miku, kështu që si mund të t'jep ja të njëjtën dhimbje ty? Ah, më vjen shumë keq, i Biks. Si mund të thash përblej këtë? Duke mësuar të bëni dallimin midis dashamirësve dhe mashtruesve. Me lejen tuaj duhet largohem tani. I Biks, të lutem, qëndro. Jam më i lumtur vetëm. Prisni, merrini përsëri ato gjëra që ju kam vjedhur. Se ju përkasin juve, mua më vjen shumë keq. Dhe kështu, mbreti i turpëruar i ktheu i Biksit pantoflat dhe shkopin magjik. Dhe kështu që i Biksi u largua nga kjo mbretëri për gjithmonë. Ai u kthye në fshatin e tij, por njeriu i vogël me zemër të madhe kishte humbur besimin tek miqt. Kështu që jetoi i vetmuar. Megjithatë, ai nuk e la mirësinë e tij. A i dini se çfarë bën a i çdo ditë? A i vesh pantoflat dhe fluturon për në vëndet të larkta duke kërkuar dikën në nevoj dhe i ndimon ata me parat e ti. Dërsa ju djema, çfarë bëni? Uleni këtu dhe kaloni kohën duke u tallur me të. Nuk është e nevojshme të themi se djemt nuk e përqeshen më kur lëmshin e vogël. Në fakt, ata filluan të ishin të sjellshëm dhe shpejt u bën miq të mirë. Kur ti nuk i di problemet dhe sakrificat që po kalon dikush, është shumë e lehtë ta vësh në lojë atë. Nëse ne nuk mund t'i ndihmojmë të tjerët, atëherë as nuk duhet t'i lëndojmë ata. Apo jo? Dhe fund.